Jo, përshëndetje shipe dhe mirë se erdhë. Tani më dëgjoni për gjemi. Mirë se erdhë shipe te loja Stumble Guys. Ose ju që shpi thoni shipe në për komente ka Stumble Guys. What the hell? Që ashtu pi thoni, dhe me thonë, nuk pi thoni guys, po gays. Dhe me thonë, uën për ndrëni me A. Kështu që shipe në që se ndrëni uën me A, ko gja një far ofendimi bonot këto. Kush e kuptan e kuptan. Dhe me thonë shipe mirë se erdhë te loja Stumble Guys. Është episodi 5 shipe i Stumble Guys-it. Aden është episodi 5 që kena luajt. Më ka thënë shipe drejt, loja Stumble Guys është shumë e mirë kur e lun live për shembull me ju. Mirë, po një herë e di që son po mund live me një shipe se arsyeja pse është se pju tregoj drejt, okay? Sepse shipe jam të dosh me bleni kamerë shumë më të fortë. Edhe jem të dosh të me thonë me qatë kamerë, pas taj që është me 4K, aden, të me thonë me bon live stream. Kështë që po du edhe një setup tour, mja u boa mu mas dikuri. Por që aton shqipi njëherë, dhe i tash unë e s'kom bon as njëherë setup tour. Setup tour. Për shak se po du edhe diçka me vendos, të me thonë me shtin në dhomën teme. Për që aton, aden, i kom edhe dësene që kom i bli, edhe pas taj të me thonë, keni me pas shumë live api meje, si, gjellashtu edhe me Stumble Guys. E ku metëm, është se Stumble Guys ma shumë shipe unë pëlqen mu për skinsa që i ka skinsa të leziqem. Për momenti shipe, i kena këtu nalë 800 si tokensa, 2200 si. Në realitet i pota 0 kër hina në loj, mirë po i blejta dë. Shkena shipe tash t'i këshyrë mi pra vetëm këta farë... karaktera, çfarë kanë ardhur. Unë shipe i kam qita. Do më thonë ju i dini se më keni pa më 100 herë ndoshta. Lloj skina, mirë po shipe po kam gjemi këshir këta të rit që kanë ardhur. Do më thonë që ta shipe spikshyrik se këta janë, çfarë thon? Janë common, a din të më thon uncommon falni. Jo, uncommon, jo. Aja këta janë uncommon, okay. Pastaj do më thon po kam çaj unë shipe me këshir këta që janë legendary, këta epic. Ok, dhe me thonë special jenë ma posht. Ok, vesh pak. Ku shumër kjo? Vesh pak, kjo përdo këtë si anime o vlo, shikane? O, kjo vojza njejt kuka. O, sa lizish me varë kryet mal. Po kjo tjetre, banana surfer. Ok. Kjo plaki të flutoru me kësi, ha? Kjo gja pas kam pro të ribe? DJ Jet, ok. Kjo fly queen. O, shu një flutrat sa të bukra. Unë shipe i du shumë personat që qesin jastrui, po mene i rrymadin, elektrik që qesin për trupit. Unë e shipe shumë jem fans i madhë, ju e dini që jem fans i madhë i Gokus. Ok, Gokun pëhekum, onesh. Mirë po, fonsi i dy shipe që jem i Thorit. Shumë e du Thorin, adin, mas Gokus shipe e du Thorin me njëherë. Thori shipe është taj me që kishë që është me rrym. Ok, e që kështu thonë është i pëlqe karakterat ku qesin dishka për trupit. Për shemull, që qikja e ka një flutër që pi deli edhe po bënë rrymë. Okej, këtë tjetëri është me jetpack po flutërën. Okej. O, shikone këtë 3D guy, dhe me thonë synëzat 3D i paska që këshu ishë filma. Këtë ninja copter, ha? O, shikone ja efektet, ej. Shikone ja këta particles. E grimca që shpi flutërën. Okej, që tonë, o, laser shark. Shikone ja mëre këtë lasirin mi kryje. Block Dasher, okej, 4 orë, mdo këtë kjo është 4 orë si ata levelja që e në Stumble Guys që du të me kësy. Okej, që kja, shumë e thjesht. Arkade, what the fuck, okej. Roboti, pepperoni, kjo në pizza, në të flutëru, dhe me thonë pizza delivery. Kjo skeleti, rip streamer, wow. Mos ja kanë qitë këto, mos ja kanë dediku këto në streameri që ka dikë. Ok, që kjo me thëjkë serial killer, ok. Oh my god. Kjo dhe me thonë ko ka gjys dresh, gjys me laqe, ha? Wow, sa i bukur, shikane shipe. E kam qef që kjo shipe me mëra mu. Adin shipe më falni që po i këshyri këta, se nash ta thëni pse po i këshyri, nisja ma shpet lojës edhe me hop. A ko mund si mi këshyri shipe? Se po kam qef mi këshyri qëfar ka nërë të rria, adin, se s'po kam qef me shni videon, tukon se ju e dini se unë e du Stumble Guys. Skinsa të shumë i du. Që ta Rabbit Guy më doko që si që kanë po në collaboration, apo? Isë s'pon pëlqen. Farë, okej, në furiken. O, shirë një këta farë karotat.
Shifnja. DJ Rabbit. Ah, po s'ka me naknosh muziku DJ. Qyrnja, qyrnja. Ka rota te këtu farë të këtë topin. Ok, kjo me një dorë koka, o ne. Kjo vezëm do kë. Oh, sa po s'ka, ok. Disa shqipe kokan që i kum këshyrë në video në kalume. Qëton se kum këshyrë. Ella qëton, oh, shikanja synin që ti. Shqipe, stumbled guys, jo vlojnështi vit mi që po qetë shpesh. Skinsa. Tash s'po du mi përmen lojat e tira mirë po. Si Fortnite i këta tjet, mas shumë ti skinsa stumbled guys i po qetë vlo. Gati shdo javë qetë dishka. Ok, që ta i kum këshyrë krejta, te videoja e kalume. Ok, a ka dishka që s'kom po. Dhe me thonë, tishka që s'kom po, ma vret vetë synin shqipe. Dhe thonë, o, oh, që tonë se kom po, adin. Që tonë, që kja kar dhe rejt. Dhe me thonë, që tonë se kom po. Pixel, gal. E allë kjo faraoni. O, zot dhe zot lezeqim. Që kja shqipe, unë është arsyja pse unë e luj Stumble Guysin. Nuk është që më pëlqen kështu me fitu. Unë e shqipe nuk e luj Stumble Guysin për me fitu kurora. Su më vynë kurorat. Vetëm i du karakterat, skinat, që ta i du shumë, nuk i di, unë i du senet që jenë qështu të vogle. Ok, Queen of Hearts, ok, dhe me thonë shqipe që qëton, kjo i gjelë bërti pimoti, ja, ok, që kjo, waa, që kjo shqipe shikanë në mërë vlo që atë i koka, që kjo me bo me në ra, po ma qënë mollin shqipe si kësi, që shi thënë e beju, Gazuza, apo kësi Kojnoka, apo kuptani, asi, që lushmi, kështu. Kuku e sa i bukur të koka. Ok, këta e kon po që kjo i gjelë për ti sukon. Po me ne u kon një se kjo qe që kjo është. O, zot, sa i bukur. What? O, stumble guys, to zemër. Shyrën e marrë vlo, ku mos me dash këtë lujk. Shyrën e marrë vlo, far kristalli poster. O, zot, me bo me mra që kjo kom më trenua. Shë e drejt që i diamantit. O, oh, ok, që kjo më do këtë u kon, apo? Që ta që kjo më u kon, do këtë videoja kalum. Nuk e di së më kujto që u kon. Ok, mësë më ka ik në njoni ju. Aji që kjo sa pa lidhje, vla. Që ta e kon po dhe të videoja kalum. Kur t'hin shqipe unë në live, më Stumble Guys. Për shana i kush për juve që e ka që ta. Me një ja u bëj kik. Aji gara po për shqipe se pjesë e loje sa. Që që e kanë bon bile bluer këtu. Cenzër. Ok, kjo u kon. Orbit, oh my god, që kjoj bukur koka, po ajnalt ma i bukur. Apocalypse, okej, okay, Mohawk, e pas ka kryt. Oh, what the hell is this? Qa më mërë kjoj sen? Tornado, hurricane. A mund është me lujt me qëto anë vëshpak, po qësh hec kjoj? A nash ta ec me qëtat që pisilën komot që të pojsh, okej, okay, nuk e di. Shqipe me bo me na qëllu që kjoj special. Ok, pas ta e kena skeletin, skeletal dragon që kjo i bukur koka. Edhe që kjo koka shumë i bukur shqipe. Ju kom thonë shqipe se më pëlqen karakterat që qesin dishka pi trupit. Edhe që kjo është njën e pityne, që po qetë kësi farë rrym. Ok, që kjo u kon, që kjo su kon, kjo koka shiu, rain, me shi do me thonë. Ok, aji që kjo sa pali edhe që kjo lepri, vloj së më peduroj. Edhe që kjo koka e lezeqme, kejo rejo. O, shikane kjo me flak vlo, shikane ja kry që spi del flaka këtë. Shënja boksat, o zët sa të bukur shtonë kanë bon. Që që tonë edhe që të vojzën e kanë bo të bukur. Nej, se kja vojzë apet, s'pa më pëlqen që i ka që ta si të metalit grushtat. Amo kjo i ka ta mën grushtat e vetit. Nej, se kjo i kri paska. Edhe që kjo i fort, ko ka shumë i bukur shqipe. Shkane me ilber. Okej, okay. Më falni shqipe që kun full shumë. Se nashta keni thonë, o sa ka full. Amo shqipe, ja ka vlejt, amon që shtu. Edhe një orë me bo me dalë që ke loja Stumble Guys s'ka lidhje. Okej, okay, atër shqipe pra. Po kam qef me një të shopi. Edhe, vishpak, jo të shopi po të Stumble Pesi. Edhe po kam qef shqipe me e ble Premium Pesin. Stumble Pes, apo? Aktivit, okej, okay. Takë shqipe me shqipe që kina mas pare. Okej, okay, dhe me thonë 10. Okej, okay, gjithmon shqipe kam qef në fund me këshu që na jep. Se në fund shqipe gjithmon kosh se në matë shtrejntat. O, oh, kanë po na jep, kanë fund, shikane. Këto me asit që thash që kina lujt. Edhe në fun punch other players. Mun është mi godit po thot playerat e tjera. Ah, qeton shqipe me mujt ju me juve ku t'luj live. Me qeton mi a fut. Okej, okay. Pe blej na pro activate 1200, okej, okay, na 2200 kena. E blejtëm. Dë me thonë vetëm pak qyshon kjetash. Dë me thonë sa her t'lujune më vin yllat mua po. Aha, okej, okay. Dë me thonë për momentin su në mujna. Sepse on është dhe me thonë
do të me lujt për me tu asë yllat. Ok, atër shqipe na përshkojna për me i hop këtu, ata yllat do me thonë i morëm këtë lujna. Ok, atër shqipe për po i hop mi disa rar skina shqipe. Pi hop mi lajt 900 do me thonë për kushtojnë. Ajde, shqipe këtu jenë pak mat lira, adin ju e dini. Let's go baby! Këtu zbesej që na bindë fort. Epic, apo? Jo, rare, ok. Duplicate, mirë. Këta duplicate shqipe na japin neve asi tokensa. U ka ma mirë se tokensa me nalon. Edhe kjo duplicate, po kjeti kamën. Edhe kjo epic, duplicate, edhe kjo. Po kjet që ta që i ka mëne po mirë. Që edhe këto me kam. Pse po mirë njëjtit. A s'ka në një të rria? Që o, oh, që t'pingoinin që 700 erë më ka onë. ajde be naj legendar, o vla. Nuk besoj që nalë të legendari. Lah, ish nalë të legendari na kish donë disa token sa na e duplicate. Duplicate. Legendar, nalo që aty se po të akoj në no. Duplicate. Ok, dhe me thonë shqipe këtë që ta që i kina morë, këtë kanë qenë duplicate. Që i bjen në këtë që to i kina. Kështë që vishë në ka dhonë tokinsa. Që i bjen në ka dhonë dhe me thonë 15, 30, 45, nesit. Nuk e di sa bëjnë këtë 70, 80, nështë. Ok. Ina këtu edhe shqipe atër pro ti morim epic skina shqipe. A din që shpëdu shqipe unë tash? Dhe me thonë disa i hopi, pastaj e luj një luj. Ape, disa i hopi, pastaj e luj një luj. Adin dhe me thonë për mësë më bon vesh me hop. Kështu që shqipe i shola më rezët nga bjerë nej special. Nej, se edhe legendari me naro ape të mirë. Amo special shqipe, na për special ma shumë du të me luftu. Mirë për shqipe në qofë se nga bjerë njëve nej special. Që na e kemi që ato nga jep shqipe duplicate 700 tokinca. E din ju këto. Nëse na bjerë nëjë special, na jep 700 token sa njëve këtu nalt. Kuku, ej, 350, ok, shqipe. Mi jep dishka të mirë se të myta. Nalu! Oh, shit! Na kishtë thonë që aton 700 token sa na kishtë thonë. Oh, my god. Zbesaj, shqipe, që kome nalon nëjë special. Kome na myt me epika, këtë që ta që i kamune. Ajde, legendary, super. Vetëm pak, e pse s'jena ata karakterat të rrit, o vlo? Vetëm pak, pse i shqipe jenë dvesh qëta karakterat? Pse s'jena ata me shi? Aj me shi, aj me rrym, ku janë ata? Pse s'po mi qëtë që ata mu, të rrit? Vesh pak që to gjelë për ti po ma qëtë, pse s'po më vynë më burë kjo mu? Vesh pak o vlo, pëse s'po ma qete speciali e qaton. A i në toj po shqipe? Nuk kash se pe shokur po silët. Ky skeleti është. What the hell is happening? A i keni vrejt të shqipe. Dhe me thonë të vendi i specialit. E di e kompojnë e kuru silke. Ma qitë ka aty vetëm skeletin. Edhe që ato gjelë për tin. A bënë në shqipe me dit? Vëshpak. A bënë me dit? Ku janë qëta, vlo? Vëshpak. A bënë me dit? Ku janë qëta? Ku është për shemot shkja? Ku është që ky shiju? Ku është që ky? Ku është që ky? Për shemot që kyje, që kyje, që kyje. Ku mujmi marrën e këta? Vëshpak. Mos mirën këta për shemot të Stumble Pesi. Jo be këtu sënështë. Të Stumble Pesi nuk është. E këshyra porës nuk është të Stumble Pesi. Okej, okay, të Stumble Pesi është vesh që kjo, vlo, që kjo, Rainbow. E ata tjetë ku janë në, që është mujmi marë që ata. Dishka son regull me Stumble Guysi, nuk është fair që kjo. Okej, okay, pesil me edhe njëherë që i pelë pas taj për një në luj, okej? Okay? Nuk është fair o i shqipe që kjo, vala son është fair. Pse? Okay. Është probleme në aronaj special.
Se speciali nuk të, nuk të bjen do këtë pa e sil një 700 er. Kur ta sil një 700 er, që ata të bjen? Oh my god, why man? Jan të mu bon sënt. Atin që janë të mu bon sënt, njyra njyra, që jem të i këshyr. Pse që ato gjelë për tim po ma qetë? Nuk po muj me kuptu e pse nuk po mi qetë që ta karakterat e riktu. Shqipen, që se nuk mi qetë mu që ta karakterat e ri, unës nuk e luj mu. Unë nuk hapi moskina. Po du me dit o vlo, pse nuk ka të mi qit që ta. Mës duhet ata mi fitu tjetër kun. Space drop, laser dash, oke, okay, kjo koka si loja venti. Këtu nashta qa fitan, po thot një korore, një yllë, adhe kësi. Oh my god. Oke, okay, pëllujna shqipe një loj me disa mapa të reja që kanë dollë. Oh my god, let's go. Mapa e parë, është që ke mapa e rej shqipe. Dhe me thonë e këmë bon shqipe custom, custom. Dhe me thonë i këmë zgjallë vetë mapat. Okej. Okay. Qëfa karakteri pos në marë, qënë kjo karakter mërë? Vëshpa, qënë kjo map? Aha, okej, okay. E mirë koka mërë. Uop! E mirë mërë koka? Kushtat qënë e kjeqe? Wow, sa pëmë përqu mërë ma shpetë mo? Oh my god, sa e bukur koka, pasha zote. Vishpak, wow. Dhe me thoo që ta senet po uheka, na? Ai! No, vlo, mës. Që ta senet po uheka, shumë fort e po s'kan bon. Që kja po s'ka mu kon shumë hajgare, shipe. Po ma merë menja, që kja ka mu kon shumë hajgare, ha? Dyqysh, po ma merë menja që në qose e lujna live që ta shumë ka mu kon e fort. O, që në kom. Ok, do t'me prej desa t'vjen që aja. Oh my god. Ok, fitova. Vesh pak t'pres. Vesh pak. Un fësha me rrug në njone në shkelam. Ha? Ha? Apo t'dhem? Po, ha? Ok, hajt një. Uuuu, shumë jam përmljall ti ma shpejt se jam përmljall shumë e po jes tani unë e kënina. Se qështu t'u baj gare. Gjash më lajt. Oke, okay. Pasha sot në Shqipe shumë jem kurioz me dit pse nuk po mbën mi marë që ata special. Pse vetëm i gjelë për tje dhe skeleti. Vetëm dy po mi qëtë special. Nuk e di Shqipe mirë po nashta. Nashta e dini ju se qysh. Oke, okay, që ke ma pa u konë, po nuk e di Shqipe tash. Besej që na qëtë që ta ma pa të rria se i kum hekune. Dhe me thonë shumicën Shqipe e kum hek, atin shumicën e mapave e kum hek që jenë të mapa si palilje. Shune që fa karakteri pës nga marrë vlo, ma mirë ta kësha marrë një matë mirë. A, ti roki kje qështë. Okej, okay. Ta është janë njës kja mu bo ma e shpejta dhe ma e keqe. A, u kualifikuam, okej, okay. Ta është e fundit, ha? Ta këshirëmi e fundit, cila mapa është. Qalo është nga një ere. A, oke, okay, kja që u konë. Nëjse, Shqipe, besej që pastaj ko mu mënu mi hek edhe qëta mapat që ka ndollë tash, adin? Edhe pse, Shqipe, pi kjetë mapave që kja unë pëlqen mas shumë ti që kja me pirat, adin, që duhet me ik për këtën e kanonave. U mështin me kish, nuk e di pse. U mështin shumë me kish. Oke, okay, të rri unë e qëtu, Shqipe. S'kam nevoj me lujt njerë se nuk më rok mu, adin? Vetëm ti shkon. Vetëm ti shkon në shqiptar, e shqiptari kishë ardhë me njërë të unë edhe më kishë ty në pushtë. Aden? Që që ta dytë kanë me fluturu. Op! O, tash mas meja unë duke. Oke. Okay. Tash është mas meje! Oke, okay, mu fësha në njënë në pushtë me qitë që tonë. A! Mos më se pja baj vetit shire, se kanë thonë ata tu mënu tjerve, ja ban vetit. Ha, gjinoj. Që ju aj ku përrejnë aty, e një to e pa Shqipe, që ku përrejnë këto? Ta është kalzajon ty. O, pa tutëm se po bi pusht. Edhe pak, shtyje, shtyje.
Shtyne. Hop! O, ik mor se pom qet mu. Vesh pak çantën. Hop, hop, mos. Oh shit, no. Çysh bëf. Edhe dita, dita që ka me fitu që kjoj me që të shkupin në goj, që kjoj var fermire. Na, ro, në kretë ndukët. Ro që kjoj, ro që kjoj, ro. Oh my god, që ta dytë ka njët. Nuk po muj me ku, a, ro dhe kjoj, eci, eci, eci. Fita i kaltër të. Okej, okay. Da me thonë shipe që shini të e po, është... Mop custom. Nuk kanë shipe mop me lujt normal kështu, atin për çaton s'ka kurore. E kum qit dhe me thonë kështu për me lujt custom. Besa që e dini që kanë custom. Po shkona shipe apet për këtu, edhe po i hopmi edhe disa tjera. Edhe pse nuk e di pse s'po mi qet që ata, po... Okej. Okej, okej, okej. Ajde! No! Ndoko qipe ka me na qëllu dishka e mirë se pianis ka pak me na provoku, an, ka speciali. Kut janis me na provoku ka speciali, i bjen që ka me na ro. Ose ka me na ro... Qe mat? As legendaris t'bjer. E mojn men be kure kum lujt kët lojn atër live, a din... Sa porët i kom shpenzu të bleqës si token, sa edhe krejt vetëm një dy ka në roqësi. Po me nej me një life. Shumë u kone shtirë shqipe me ro speciali. Edhe nuk e di pse është vetëm që ta karakterat e njëjt. Da me thani fituam 700 token, sa. I kena fitu shipe 700 token, sa kush për juve nuk e din, speciali me të qëllu, duplicate amon, të me thonë 2 të njejt me të qëllu, 700 i kena fitu. Të me thonë i kena apet 1100 tash, apet plus jam, para me na. Mirë po shipe i din se kam, për shka, a kone kush për juve me më kalzu, për shka. Vesh pak, limited time whale, të me thonë që tu po më thotë kimi marë stumblerat e ri që janë. A bën me ditë cila të ri. Aaaa, shikane. Aha, amo as një s'ko ka asi, këtë ko kanë... Këtë ko kanë që si mdukët, që si të thjesht. Nuk e di vlo ku mu i mi marë që ta shipe, që ose ne kush për juve e din, shumë i shkon mirë me më kalzu. Se unë taulon të i din se ka. Na, taulon të i din se ka shipe. Okej. Vesh pak, atër pra t'i hop mi. T'i hop mi qëtu. Se po pritaj shipe me bo ylla, adin po kam qef mi fitu qështu. Okej, edhe njerë muna me hop. Okej, pas taj t'i bojna claim. Dhe me thonë qëtoj kena fitu, a? Që kjo me jetpack, që është jetpack Jones, apo? Po s'pon pëlqen kjoj mu. Nuk pon pëlqen mu qaj. Po kam qef që ato me rrym. E nalët të kjoj dërdolit si këtu. Të kjoj far. Qëto kukan i legendar. Ah, ta tjesht i kukan. Duplicate. Okej. Kena marrë një kësi emote, a? Oh my god. Ka nga ka dhonë. Se që mujna... Mujna mi shtynjë edhe pak kënina. Qa ashtu? Okej, shtynjë edhe një. Më falë një shipe që shumë jam të upë ku me kësi mirë, po ej. Bese që kini qef, edhe ju me këshu qëfar po nga qëllaj. Edhe pse unë jam të dojnë shasi me nga qëllu, po nuk e di për shkas po nga qëllaj në vlo. Q
Qëre pula. Po më bani nervoz. Shumë nervoz po më bani. Okej. Ah, që kys, që tonë si, e, a, pas ta pas. Okej, atër shqipe pra, po shkojna edhe po e lujna një loj tjetër. Okej, të me thonë, shqipe, une që ju thash, o, oh, mo pare. Mo, oh my god! Fish pak, what? Wow! Far mo pare, o, oh, vlo, sa e fort, të shqipe. Pasha zotin që ke shumë po më pëlqika, ha? Dhe me thonë njej qikur si kur aja që u konë u kualifikova, ketë kanëra poshta? Okej. Okay. Wow, ej. Dhe me thonë shqipe qyshu këmë thonë, arsyja pëse s'po ime lujt me njerëzit e botës, është për shkak se, kur t'lun me ata shqipe, dolin mo pat loj loj. Apo këptëni? E une e këmë bo custom, vetëm qfar du une me dol mo pat. E adhe që ta jenë të dol të rejat, vetëm, a i në to e po, se për nëshë së në mënësh. Do me thonë shqipe apet është që kjo, amo nuk është që aja e njejnë, ta kjo shqipe është pak ma, e, pak ma pusht. Aja ku konë shumë pinaltit me kësy, kjo konë ma pusht. Edhe qyre Saturni ku posilat atje. Aaa, apet ku mu kualifikua. Oh my god, këta botat qëfar budol o vlo, shuni këta botat. Qysh një mes po din me lujt hiq, një mes i bota vlo. Okej, okay. Edhe që kjo është eri. Ta me thonë që kjem duke të sukon, jo, sukon, kja që kun është finishi. A, po unë e fitaj shqipe se botat zdin ma mirë se njeri me lujt, po... Ej, a, nuk i dijet, nuk i dijet shqipe... A, nuk i dijet vlo! E të smarë se me bom me myt botat në keshin bota! Me bom qita botat me mund mu në keshin o vlo, që ku më kallën boti? Ha, e ka për njel. A, boti i pari në ho vlo, që mërmu mërta... Ai, qysh mërë pash zotin, boti është e munda? Qka mërë boti me mund mu? Yp që tu ma shpejt. What the hell? Oh, shit! Oh, vla qotin dollë, mërë qa mërë kjo mop, kështu. Oh, zot, që mërë alën finish, s'ka mërë i boti. Oh, alën finish, s'ka mërë i... Qu se mi... Oh, s'kam rri botin finish, alo, që ku është të ra, që? Oh, është të ra, ishtë krejti, son të dit... Oh, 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 mos, oh, pështova! Jo, së pështova. Kështë të pështu? Oh, boti, son të dit, shqipe, anje të e po? Oh my god, ma shpet mërë se përshkajnë minutat se kërkush nuk fitan në doko të kërkush... Oh, fitaj qaj, ma rrasi. Kuku kush ka fitu e ushtari. E... Onif... Okej. Okej, atër shqipe pra ta lujna, po mene ju ta lujna po t'i hapmi tjerat. Ej, shumë pa jenë kurios me dit. Me shpak, am kalzon mu këtu qfar muj me fitu. Special 1%. Shumë shqipe po du në ju me m'kalzu qa është puna që ty ne. A ka mundësi me m'kalzu në e kush në komend. Pse ta lontit nuk pi dalin që ata skinat i tjerë këtu? Qatat njejtët vlo, qaj me qat... me okoll, qaj i gjelë për t'i edhe skelet jenë t'u dalë. Shikonet njejtit! Okej, okay, nashta... Unë e shqipe pëse që qatat nashta merën në për evente. Bëse shqipe që s'mirën nashta ata këtu, në për evente nashta mirën. Dhe me thonë që se mirën në për evente, atër s'ko shonco në këtu me fitu në një qësi. A më une po du me ble që ata, që shmujmi ble që ata une? I kisha ble me tokenca, edhe kështu me pare t'i shinkon i kisha ble, a më shumë jem kurjez me ditë. Këtu do me thonë vesh që ta kukan. Që ta që i kena parë në atërë. Shumë funny, ha?
shumë funny. Nuk e kam idin. Okej, ma shpejt nisja tjetrës. Okej, dhe me thonë shqipe është e shtyna video, deri sa i morë, ma din se shumë po shkan. Dhe me thonë, e shini vetëm që fse e marrë në një special, dhe me thonë që taj kina marrë. Kur gjos ka posë special, edhe që atat njëtit jenë, ta provojnë edhe njerë. Ta këshyrë me vlo, mos përna që lanë në një qasi, se i denë se kam për shka spicisin. Pse spicisin që atat tjerë? Okej, okay, apet shqipe dhe me thonë e poët, apet s'ka posë kur gjonë, që ta të njëjtit. Dhe me thonë, qasi që jenë të nga qëllu shderë, special spotëm dishka. Po kom qef shqipe këtë mjerë gjutë që ta tokinca që i kam bese që i kam edhe për dyer adin. Shqy që ta shqyme edhe njerë tash, mos përna që lanë nëj një special. Edhe pse që ta s'pos ka shonsë, edhe pse që ta s'pos ka shonsë me qëllu që ta të rritë, po, mos përna që lanë apet nëj njën, një për nëj e për 700 tokinca pastaj. Po me ne kësi speciale, din? Okej, okay. Apet qipe nga kanë rrë që ata që shtë njëti që i kemi, këtë jenë duplicate. Së di që a me thonë valla, nuk e di, i ku mu pëshprejsat këtë totalisht. Që shpër shqie qipe nuk ka mo kësi, nuk e di, din se kam ku mirën këta. Na shta që tu merën. Lucky Wheel, mirë për kjo është çdo 18 ore, 24 ore, nuk e di. Këtu do me thonë janë epic offer, edhe këtu janë njëjt, do me thonë njëjt janë sikur une që pi hopi, adin, epic skin, do me thonë që ta janë. Nuk e di tjetër ku me i. Po i në shqipe vishpak, okej, okay, nau paska hop dishka, për mesil, okej. Okay. Mos pa qëllon që tu, jo, s'ko, shans këta. Do gjëm sa ato kënë sa poska. Ok, ajde dhe njerë. Na ero që boni, ajo, ok, 5 gjëm sa. Ma tërë shqipe propojina me lujt edhe një luj aty do me thonë te custom. Ok, dhe me thonë shqipe i kum qitë që ta mo pa që s'na ka ndoll as njëherë, ajnë e to e po, dhe me thonë oh my god, që kanë e qitonë, collect them all. Ah, po duka me morë kuinca edhe netën ku, po mu ishe me gjujt. Oh, që kanë e, po duka me morë ku, oh, mos në gjuni! No, oh my god, duhet me, ishtë sa t'jemu në ishtot, ja? Dhe me thonë, ok, besej shqipe se dal i parë, jene. sa furt. Qashtu. Okej, okay, i dyti jam vesh pak dal i pari shipe. Vesh pak, okej. Dal shipe i pare. Pastaj muj me lujt ajgor. O, që ati paska plët. Qëtu shipe paska, plët paska kësi coinsa. O, vlo. Okej, dyti jam. Përse shipe se këta tjerit ndukët nuk e kanë menin me mor coinsa, këta far butat. Këta ndukët vesh janë të këshyrë qysh me i gjujt njën i tjetrit. Okej, okay. Dola i pari shipe. Dhe me thonë që tu non stop po dil kanë këta coinsat. Ta shone pi që tu i këpus ata. Wow, sa fort raketa po gjun. Okej, okay. Që ku për shkan ti? Ku për shkan ti? Aji sa fort. Gjase luni shipe që t'lojen, po menaj që t'mo, po menaj kanë. Ve ajni që tu në mes, o vlo shumë fort. Që tu në mes, po ta luj ka kërkush. Vesh që se dalin dy veta or tak. Oh my god, shumë e fort koka që kja, që ke ma pa pun pëlqej ka shqipe. Dhe me thonë këtu edhe për mëj kemi shku me kom për tuke. Okej, okay, s'kam nevoj njerë me marrë coinsa shqipe se full jem me coinsa. Wow, sa fort i gjuj ka raketat. Okej, okay. Qy ata dyt. Ko pa dani be me marrë coinsa, pa coinsa të mi janë, edhe ty. Oh, që ku ka ju paj? Okej, okay, që shpi merë coinsa qaj, që busi, që shi merë ka. Kupi, se kum rok, e rokit jetë të kush. Kjo është venjem është aty në mes. Vesh pak mërë, që këti marë dhe se pëm qëtë. Okej, okay, pare, u kualifikova. Okej, okay, vesh pak, të mdukët kualifikohen 16, apo, aha. Jo mërë këtu po mu i ke top 16 mu konë, jo top 1.
Aha, unë menova se normal, sa është finale. Ok, ma pa tjetër e rej shqipe, unë që kja. Me Aliena. Aaaa, ko gjama pe gati kuka. Dhe me thonë të e gjelë për ta zbën me i, se t'kap. Jo mërë qëfar të? Oh, shikëne. Oh my god, që shpët qoj kanë ata për pjet. Aha, unë thash se këta Alienat mës t'kapin e mës t'a upin lujen këta për ta një mojkan. Mazi po ma një mojkan këta super, tin që tu? Juhu! Oh my god! Sa fort! Po më ishe me fitu lojen me Aliena vlog, shikane? Ta shkete Alieni, Alieni më qën? Edhe që, ta shapet e pres me ordh ky. Dhe me thonë për pjet, edhe që anina. Ok, nejse, qëtu e dhejta. Qëtu e dhejta. Oh, kënina po më qën mëre. Ok, qëtu typi. Që mara ta ku kanë mëri mos bëja i gore. Ok, që kja gjelë për ta zbën me më prejk. Oh, së më ka prejk. Oh my god, ku jam kështu? Am që nalt, ok, pështu va. Ma shpet mërë se koqa fort pe luj kanë që do botat. Ok, nese se këtu mëjnë mu kualifiku plët ndo këtë. Aaa, ku përshë një pari, ku. Ok. Da, shta shqipe mos me lonë. Wow, që ke ma pa shumë e lezish me koka shqipe. Po kjo botë që anë të bon kjo alieni. Shikan alieni gjelbër shqipe që shpëtën me i të shpja vetë që pëshek ta me gjelbër ta. A i në alien? A? Bash për ty kjo veni, a? Qfar bot dal? Shërën i bota që zdikan me i atu i mërë e vlo mu. Oke, edhe një i funet që kjo alieni sot të dit. Pi bëjnë drita syt me këta gjelë për ta. I mërë mos e më plase. A, dënë me i në kush? Që më kjo? A, i në që kjo. O, zët. Nuk e di shqipe, nuk pa është Stumble Guys e njëjt me lujt si kur pa ju adin. Si kur me ju adin. Sa është e njëjt si me ju me lujt, dhe me thonë kur lujt shna live po menej. Tjetra ma pareja që kja shqipe, dhe me thonë këtë të reja ti kom qi, qka s'kom po une. Êshtë pa 4 ma pa kuka në njo. Aha, për me marrë koinca dhe kja kuka. 4 ma, o! Jo, jo! Dhe me thonë, të se cili vend mund është me shku dhe me marrë koinca. Ajde ti provoj na. Ishtë pak. Ooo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 
që mërë i dyti. Vishpar, vishpar, se shtë, op, se që të mdoqë të fort kokon. Që mërë i treti? Jo, nuk po du të me të bajgore. Nuk po du të me bajgore, shqipe. Vishpar, shkëta këshu i qatë mapën tjetër, tash me vulkan. Vishpar, që kem qënë qani, ha? Aaaa, perfect. Më sujpa ty. Wow, që ke bukur kuka. Amo, që kja shqipe me vulkan, besaj se që tu asë njoni pi juve nuk shkana, po? Nuk shkane që tu. E di që nuk shkane që tu me morë kojnëca sa onë shumë shtira, po? Nashta kritë shka ne te okulli. Ne, se dhe te okulli ndoshtë onë shkerqë se okulli dhe me thonë fshitni. Oke, që tu koka furt. Qërë mërë i dy tjecë mërë ti marë ma shpit? O, vlo, ecë me mos luja i gore. Ma shpit që kushoj pori mërë, ecë me mos të bëja i gore, po? Oh my god. Sa pas ka i pari be? Okej. A, dola i pari, okej. O, mos më qitë nuj, vesh nuj, mos më qitë. No, mos. Mos më i dyti! A, bën me ditë vloku shon i pari. Para mena një bot i shqipe me mund. Okej, që tu shqipe më duket. Fun një koka i vështir. Fun një koka i vështir. Okej, zbese që më nxen më najkush. Jo valla se nuk i djetë, sekundat e funit, mundet me ta qiti dytja dy najtë. Okej, që kjo veni shqipe koka ma i mire, për me mor kojnëca, që kjo të qita bomba, të den? Koka shumë i mire, nuk shkuon për të okulli, po pëtut na me shku se shkuon sekundat. Okej, u kualifikova shqipe. Vesh paka, s'ke funia? Jo, fitova, okej. Okej. Bëse shqipe se edhe një herë kena me e lujt, adin kena me e këshyre edhe një mop të reqon që këto. Mirë po shqipe para se me e këshyre mopën, po kam qef shqipe me i hop, edhe që ta të fundi që i kam 466, edhe pse i din se kam, po mene s'ka shantë më nga qëllu në e një qasi qëfar përdoj, na e fundit për qëtë video. Nuk i dhjetë që se e fitojnë e nëj special, da rejtër të kincat, po s'bese që fitojnë e special. Nuk fitojnë, një herë në ka gzu, tash mo s'ka me nga këzu, mo. Ju galdzu drejt që ta mopat, po pëlqen që ta mopat e reja. Shumë të furt, ha? Ma të mira sa ta ma i rëqen kon.
A din se shumë pa lidhje që po janë qata vetëm me vrapu, qata të njëjtat, a din pak me ndryshu, pak i shkon shumë fort. Ajde mërë vlo, ajde mërë vlo nëj special, bileta me përmbyll videon me dishkat bukur. Me dishkat bukur. Valla që ta skina shumë kam përqyja. Special? No? No, no, okay. No problem. No problem, vesh manen men, pa i mor që ata skina të ne. Sko shans. Une. Pa i mor që ata skina. Ta u lonë ti mas mi mor që ata që pi pëlqeshin. Shumë të fort kanor. Pasha zotin shqipe. Shumë skina shumë të lezeqem. Okay. Të me thonë edhe sa mujna mi hop qka që. Nuk e, amo, vetëm pak. Vetëm pak, vetëm pak, vetëm pak, shqipe. Amo mu, edhe këta që po mdolin, epic, legendary, common, qatat njëjtit. Vetëm pak, shqipe, diçka son regull me Stumble Guysin. Mos kom jetë mërë te update i funit, te update i vjetër. Edhe këta të vëllt nuk janë këtu, që janë pak ma dopt. Ajnë toj po. Krej që ta që i kom une po mi qetë. Kjo nuk është e mundshme. Une nuk kom shtin token sa këtu me pagu shket për palidhe jo vlo. Mus po mduen që ta... Ok, vetë të pak. Në që se është që shtu une kur së dujmë o Stumble Guys. Krejt njejt i kom duplicate. Shqipe pasha zute së po mui me kuptu. Edhe që ta që jenë push, une ta që vrejta, së në dejt tash kompete që ako shtë akon të bon. Qa e kom fjallën, o është, se për shemull, mu po mi qetë që ta që i kam, apo, po. E pëse s'po mi qetë që ta që janë me qelës? Shikoni sa ka. Nese, këta janë gjelbërt, okej, okay, këta janë gjelbërt, ta shtë tani, këta janë madapt. Jo këta, që ta tjere, që ta epic, që ta tjere. Shikoni sa ka. Shikoni sa ka, vlo. As njoni dhe i tash që si nuk mdull, jo mu me mqilu, po dhe me dole aty tu hec. Pastaj ku janë këta tjiret? Nuk e di mërë vla, a on shkja për naj update tjetër? A mos kom jetu në me naj update ma herët, a si jam të kuptu që anë të ndodhë me Stumble Guys? Unë e thash, në qofë se qështu janë që ta skinat e njejtë për mi fitu në sluj mo Stumble Guys, që kjo është videa fundit. Jo vla, po a i gara po lujnë me mund të ashka? Shikane, vetëm shikane, apo shini naj skin 3 që tu, ju! Nuk e di vo. Ko shna kom bu doll të bohën e mëre, të hop skinat që i këm. No fucking way man, you playing games, po lun lojna me mu. Ok, nuk e di, nuk e di, ej. Më i mi thonë shqipe se më ka bon nervës pak, për shkak se... Ka bo nervës, për shkak se une kun shti pare, nese nuk kam puna ajo, po kun marrë token sa të gjëmsa, për me i hopë që ata skinat e ri. Mu kon që mi qetë këtu dikun, po, po in, po s'ka, këtu me in, kjo është me ta qitë mocën, kjo është me ta qitë këtë leprin. Këtu në fund nuk është. Nuk e di valla Stumble Guys se qa pëllu në ajgare me ni, nuk e di që anë të dosh me bun, por që kje sa ferë. Me shti pare, për mi marrë skin sa të njëtë, kjo është... Së përdi. Atërë prës, bëse që kom e shti në ajerë për mu. Ajni toj po, shqipe, dhe me thonë, unë kom shti pare, për me fitu kinë se skin atë rej, po. Mirë po skin atë rej së mdolin, mdolin që atat njëti që i kom une. Kepi bjenë sikur... Jetu pagu dishka, edhe në fund ata s'pa ta japin mallin, po mendoj, apo kuptoni? Okej, okay, nuk e di shqipe. Ta provoj në atë qatë mapën tjetër që ke. Që ajo mapa e fundit. Okej, okay, dhe me thonë shqipe, i kum qitë vetëm 2 mapa të fundit. Që ta, edhe një tjetër. Dhe me thonë 2 mapa të fundit që kena me i lujtë, se s'ka më tjera mapa. Adin, nese që kja, ka, jena ka njerë që tu, amo kjo është tjetër shqipe, nuk është. Dhe me thonë këtu edhe për të rëshqit kanë komët, apo? Po, pedi, kje ko ka pak ma nëryshë, shqipe, saja tjetra.
A pe dini, sa është edhe një sikur kjo? Po kjo më dokët koka shqipe pak ma nërshë. Au, sa shumë kanë me dekë qëta. Wow, si mizat e tokës, vlo. Ose unë e kom e dekë, se unë e qaq fatë kam, që edhe desë qëta. Okej. Okay. Wave call, të rapishet, dhe me thonë edhe po në kalëzën shqipe wave i bjerë valet atin, dhe me thonë vala e pest. Dhe me thonë të rritë valet e të horë valet më të mdoja. Oh my god. Qëto më doko që shqipe ka me shku gatë që ke luj, se edhe këta pe luj kanë kogja fort me qëtonë. Shikane që shkësej kanë botat. Ah, kanë jetë! Oh, shikane botat! Që ku kanë jetë? Oh my god! What? Që më sa jenë eliminu? 27 njerëz jenë eliminu, ma shumë se limiti. What the fuck? Ma shumë se limiti. Ok, që kjo ma pa funit, shqipe me altia, po me qo... Qka të ndodh me vlo? Kuko që shka njetë botat? O, oh, shikone që po s'ka qitë stumble gojsi! U kualifikova. U shpak, what? Shpak... Ah, mëson është... Ti... A, pet qëtë ma... Mëson shqipe të që ke ma pa që ka nëra shumë. Pasta e qiti qatë ma pa, po e po që s'ka shumë lojtarë. Edhe apet që tu kena intash. Oh my god. Okej, okay, që kjo epizod i Stumble Guys i Shqipe shumë interesant ka shku, pasha zotin. Nuk e di a ka shku në epizod ma katastrofë se që kjo i Stumble Guys i, nuk e di. Oh my god, nuk e di Shqipe. As nuk po mjepet me full shumë. Aden, iq. Me ju qit ketë për jashta, ha? Ketë për toke me ju qit, okej. Okay. Okej, okay, atë shqipe e di se unë e komu kualifiku qëto, se këta botat nuk po din me kësy. A i po atë parës, 27 janë... 27 janë eliminu, këtë ka njetë që atë su në këseshë. A i beqa janë botat. NPC. NPC from Ohio. Oh my god. Okej, okay, atë që tu kanë mero që ata dytë. Edhe kena jetë veshune edhe që kja dhejlpna. Kja dhejlpna sonë të ditë ku me i është krejta, kështë? Oh, ro dhejlpna. Okej, okay, mirë. Atër për shqipe po kam qef me lujt edhe qatë mapën e fundit. Dhe me thonë, une e pata që tu për me lujt, po qaj e mapa fundit nuk në adullë. Shqy që ta shqipe është vesh qaj e mapë. Edhe në s'ka mapë tjetër, vesh qatë o ku me lujt. Okej, okay, dhe me thonë shqipe vetëm qaj e mapë është edhe kitë që tu dhe me thonë. Sikur, si kualifikimi, si finalja, si semifinalja, kre që to janë të përthonë. A mo shikën e Stumble Guys i me qit me first person. Stumble Guys i me qit luj me first person. Are you fucking kidding me? Oh my god, shikën e mërë Stumble Guys i qishtu me qita? Oh my god. Oh zët, headshot e myta. Okej, okay, u kualifikuva, okej. Okay. A pet ma pa tjetër dhe që kjo. Vetëm pak, se këtu më duket kishe edhe aftësi tjera, po menaj kishe do arma tjera, po? Që i kishe në për tokë, se më duket ke e kalëtër, e gjelbërt edhe për të kalëtë, asdi që shke. Qërën e që aty ku jenë, që ta si, që shme thonë, e kalëtër, e gjelbërt edhe një tjetër, shke, a, që ta qëtu? A bën me ditë, a, altia, shikane? E ku marë që tonë, që onë kja? A, po ma rritë kanë, po ma rritë ka energjinë që kja me gjelbërt, aha. Me shpak, me mëni qa po bën? Aha, mouse një me gjujt, kja me bën reload, okej. Okay. Ta marrë shield, anë që kjo shield koko ka. O, oh, kualifikoha. O, oh, vlog, ta me zveti jenë të mytë shumë shpejt, okej. Okay. Dhe me thonë për qëtyn e tit, shqipe, kush ka me konfitusi. A din shka shqipe? Une s'po kam qef njëherë me i mytë këta, okej? Okay? Se pa lidhi, une mu i mi mytë me njerë se jenë buta këta. Po, po kam qef shqipe une njëherë milion këta më mytë me zvete, pas ta une me lujt hajgare, me qaton të fundit, aden? Okej, okay, që ta kukan energjia. Shumë interesant e kanë bon që ton first person, a? Po, valla. Shumë interesant kuka. O, oh, që mu po më gjun pi përmasit kjo. Ku po më gjun mu pi përmasit, a? Që kjo tjetër që shpi gjun, vesh pak. Qura kje gruja, ik maj! Mesh pa, merë një kësi, merë një shield. Merë një shield.
Qaja. Okej, okay, vesh pak, shqip e shkreta kshyri vendin pak. Qyrën edhe në first person, po mu ishe me kësy djerë. Okej, okay, kje pikpytja qa? Aaaa, qëfar shod, qëfar ka lo, shi. Aaaa, po kjy po i... Po i këput ka kjo, vlo. Kjy po i këput ka, shqipe, pasha zote. Me bo me rok me qëton. Okej. Okay. Aaaa, pik të naltit i masakresh, ha? Kshy, kshy, kshy. Kshy aja ti po, shkry. A, i shkrete. Vesh pa ka mujt që aty me kësi? Një, ty! Okej. Okay. Shumë be shipe po më dhejmë të qaj, qaj ko ka i funit, oh my god, po të mys o vlo, shumë po më dhejmë të be pasha zote. S'po du me myt o vlo. A mu i piqitu me rrug? Ky sotem po mas pori, ku jam? A jam të, apo mu i me rrug piqitu? Okej, okay. Qka i shipe taj, okej, okay, da qitu është një pikpytje. Ta shë, qfar orën po mjep? Okej, okay. Që mërë sa pa mytë boti? Së m'ka e kogja shumë energji? Që ku pa merë energji pisi? Qërën e pa shalojnë energji merë ka? Ka që fësaj menë qëtë? Që mërë mytë e? E, në unën bën bën ajgare, bën. Bën bën ta ulan ajgare, bën. Ku të të mytë boti? E së mërë merë një arë matë fort, bëjma qatë arë më në qëtë gjujke shumë, qaja shpet. Oke, okay, kja ka dypi gjujka. Vesh pak shqipe, po kom qef me marr një. Që kja dhe me thonë ka dy pijujka. Vesh pak. I mrena, i. Që kja arma. Oh my god. Oh, kom e myt. Mas marr, mas marr. Oj, non. Që mërë sa i forti. Vesh pak, oj shqipe, vesh pak o vlo. Vesh pak të mush në alune njerë, se shumë pak jam. Shumë low o vlo jam, vesh pak të mush në shte. Vesh pak të mush, na, edhe ta marrë qatë armën. Që që kja, që kja është maj fort atë që po gjunë shpejt. Vesh pak të mush, na, se kjo qeni u ka mush. Okej, okay. Që kja dhe me thonë kuka, ha? Ajde mërë ma shpejt mo. Okej, okay, që ku është e një kaltër. Dhe me thonë shive ku të mush, na, pas taj i shkaj edhe e sulmaj aden. Edhe besej që e mysë. Oh, a on e fort që kja? A on e fort? Okej, okay, e njejt ku ka vlo. O, oh, son po ypi që aty. Mandrej armën. Mandrej armën. Okej. Okay. Okej, okay, atë shqipe pra ta solmaj. Ky matë fort e paska, jo jo, une matë fort. Që ben nonën e botit. E myta. Ku ke të myt ej? Vesh pak un pas energji. Okej, okay. Interesant ka qenë shqipe, interesant shumë. Vesh fakti pak që jem bo nervas. Kum prit dishka tjetër për qëtë video. Pasha zotin shqipe, kum prit kjetë tjetër shka. Adin sa happy e kum nisë qëtë video. E kum nisë happy se thojshem. Adin kome fitu skina 3, adin. Tash, me jetë pas skina 3, unë se di, vesh të së në bëllgoj se eshe qëto. Shtu që shqipen që se nuk mujna na mi fitu që ta, që i kom po une, që ta të rrit, që ta që ishin ekstrem, që une parës u shkrejna kër i posh. Këshyrë në vlo, këshyrë në kjo, këshyrë në kjo. Nuk është të shqipen që une sën muj mi bon afer, sën muj mi blej këta, po s'pa di ku, shikane, ku blejën këta. Ok, nese. Shqipe ka që ka qenë për këtë video, apet pjo thëmë, që se sënë mujmë i marë që ta skinat nuk luj ma, stumble guys. Ka që ka qenë Shqipe për këtë video, juri zoti, edhe mirë pofshim.